Të rregullosh një punë dhe të prishësh një tjetër, kjo është mënyra me të cilën Bashkiashkodër realizon ndërhyrjet për sa ju përket punimeve nëntokësore, edhe pse bëhet fjalë për rrugët më kryesore të qytetit. Konkretisht në rrugën e Gjan, kryqëzimin e Dedës apo rrugën Marim Biçihemi, ndërhyrjet në sistemin nëntokësor janë shoqëruar me prishje të asfaltit, madje me hapjen e gropave të mëdha, duke u kthyer në një problem jashtëshësues për të gjithë drejtuesit automjeteve. Situata bëhet akoma më problematike kur dëmtimi i infrastrukturës është pikërisht në kryqëzime, aty ku edhe fluksi i automjeteve është mjaft i lartë. Në të tërë rrugët, për drejtuesit e automjeteve, prishja e asfaltit dhe hapja e gropave është e pashmangshme, pasi ata ndodhen pikërisht në mesin e kursisë apo në rreth rrotullim. Ndërkohë, përball kësaj gjendje, trumbetimi më të madh i Bashkisë Shkodër se prioritet kryesor ka përmirësimin e infrastrukturës, mbetet një flusk sapuni. Ndërkaq këta pamje faktojnë edhe njëherë se infrastruktura amortizuar nuk është realitet vetëm i periferisë apo rrugëve dysore, por madje edhe në zemër të qytetit të Shkodrës.